بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم، أما بعد. درس رفوندت وفالهم راس فاريم الدوت هذا شبيقوم ستسلع جدا مثانيا إفيال لا إله إلا الله رأي سعروم ندتايا سسيا رينا داري تكوبتيمي edhe zamësënja e sakt e fjallës La Ilaha Illallah. Edhe tham që qysh kësat edhe vetë autori ma'naha La ma'bude bi haqin illallahu wahde. Kuptimi saj është se nuk ka të adhuruar me haq, me drejt, pra të vërtet përveç Allahu subhanahu wa ta'ala, dhe vetëmit. Nuk ka të adhuruar me drejt apo të vërtet që e meriton adhurimin përveç Allahu, dhe vetëmit, wahde. Edhe pasaj e shpjegon autori thotë La ilahe nafjen gjemija ma ju abedu min dunila. Aj që thot la ilahe illa Allah, kur thot la ilahe e mohon gjdo gjë që adhorohet tjetër përveç Allah subhanahu. E kur thot illa Allah, thot muthbiten el ibadet e lillahi wahde, e pohon adhurimin për Allahun vetëm. Pra e pohon adhurimin për Allahun vetëm. Pra tham që la ilahe illa Allah është e përbërë për dy shtyllave për mohimit spari dhe pastaj për pohimit. Pra e mohon që dikush tjetër përveç Allahut subhanahu wa taala meriton adhurimin, e pastaj këtë adhurim ja pohon Allahut subhanahu wa taala vetëm. E pastaj autori vazhdon thot: La sharika lahu fi ibadatihi kama annahu laysa lahu sharikun fi mulkihi. Thot ashtu që është Allahu subhanahu wa taala nuk e ka asnjë ortak në sundimin e tij, në mbretërinë e tij, po ashtu Allahu subhanahu wa taala nuk ka ortak në adhurimin ndaj tij. Pa nuk ka një ortak, një shok me cilin Allah subhanahu wa taala ndon adhurimin. Pra këto autori po tregon që do të ortakria nuk ekziston te Allah subhanahu wa taala. Nga se në origjinë fjala ortakri është dy lloj. Po pa jo atribu Allah ose pa jo bashkangjit Allah subhanahu wa taala këtë fjalë, edhe në mesin e njerëzve ortakria është dy lloje. Pra është ortakri ku secili prej ortakëve e ka një diçka të veçantë me cilën do thotë cilën e posedon. Për shembull, qysh e përmendën dietarët tonë dhe ti i kemi 100 lot ose kosh tjera dhe jena ortak në to. Mirë, po se cili prej neve ka 50 prej tyre. Edhe dihen çto 50 janë të filanit, 50 janë tuat. Ose thotë, për shembull, i kena disa libra, jemi ortak në disa libra. Janë për shembull 100 libra, ato janë me ortak. Mirë, po 50 libra për ty në dihet që janë të filanit. Po dihen me ti, to janë me krejt që janë tuat. Edhe 50 janë tjetërit. Kjo është një lloj ortakis. Lloji tjetër i ortakis është kur dy njerëz janë ortak në një pasuri, mirë po asnjëri prej tyre nuk e ka të caktuar se cila është pjesa e tij e veçantë. Po dihet për shembull në çdo 100 lot dhet ne me ortak, mirë po nuk dihet se sa posedon tjetër dhe sa posedon tjetër. Po se cele, do thot nuk i dihet cela ku çka posedon ai. Mirë po dihet se në çita dy njerëz janë ortak në këtë lloj të pasurisë, në këtë lloj të pasurisë. Po këto dy janë lloje të ortakrisë, edhe dyjat do thot mohohen sa i përket Allahut subhanahu teala. Pra Allahu nuk ka ortak në sundimin e tij. Allahu subhanahu teala nuk ka ortak në mbretërinë e tij. Allah subhanahu wa ta'ala thot ala lahu al-khalq wal amr. Venere, edhe dijeni se Allah subhanahu wa ta'ala i takon i gjithë urdhni, i gjithë sundimi dhe i gjithë urdhni. Pra i gjithë sundimi i takon vetëm Allah subhanahu wa ta'ala. Nuk ka ortak tjetër Allah. Nuk ka një mbret tjetër, një sundues tjetër në universit. Po këtë sundimi i takon Allah subhanahu wa ta'ala. Mirë, po gjithashtu thot al-amr. Allah gjithashtu i takon edhe urdhni. Urdhnimi, pra kur smuret me urdhnun këtë mbretëri, ashtu që shurnon Allah subhanahu wa taala. Po nuk ka një tjetër cili urdhon edhe të tjerë i bindën, ashtu që shurnon Allah subhanahu wa taala. Prandaj urdhni këto është dy lloje. Po është urdhni i krijimit, kur Allah subhanahu wa taala urdhon me kriju diçka, edhe urdhni i fesë, kur Allah subhanahu wa taala urdhon që me bëni punë ose ndalon prej një punë. Po kjo i takon vetëm Allah subhanahu wa taala, as kujt tjetër përveç Allah. Prandaj ashtu që Allah subhanahu wa taala i takon gjithë sundimin, edhe nuk ka ortak sundimin e tij. Po ashtu Allah subhanahu wa taala i takon i gjithë adhurimi, edhe nuk ka ortak në adhurimin ndaj tij. Prandaj Allah subhanahu wa taala në surën Isra
ajeti 52 thot la ukane ma'hu alihatan ukhra idhallam taghaw ila dhil arshi sabila, sikur të kesh pas krahas Allahut bashkë me Allahun edhe të adhuruar të tjerë, atër se cili prej tyre kesh kërku një rrugë për me arrit deri te arshi, me sundu arshin, sikur kesh pas të adhuruar të tjerë. Allah subhanahu wa taala po tregon se nuk ka të adhuruar tjerë përveç Allahu subhanahu teala, apo nuk ka tjerë që kanë hisën sundim. Po përderisa Allahu subhanahu teala sundon arshin, dhe Allah është mbi arsh, është posedusi arshit, atër kjo të regon që vetëm Allahu subhanahu teala i takon adhurimi. Edhe askur tjetër përveç Allahu subhanahu teala nuk e posedon domin edhe dobin. Po askur tjetër përveç Allahu nuk mundet me sjell dom, ama me sjell dobi përveç Allahu subhanahu teala. Pra ndaj sikur kesh pas të adhuruar tjerë që e meritojnë, pra është fjala, që kemi shpjeguar dersën e kaluar. Sikur kesh pas tjerë që e meritojnë adhurimin krahas Allahut, pra sikur ti shon kjo vërtet, realitet, atëherë se cili prej tyre kesh kërkuar rrugë për me arritë drejt te arshi, mu bë posedues i arshit. Mirë po arshi, edhe posedimi i tij takon vetëm Allahut, Zotit botë, ai që ka krijuar arshin edhe universin. Prandaj përderisa është kështu, atëherë askush nuk është ortak me Allahun subhanahu teala në sundimin e tina, pra është veçohet edhe njësohet në sundimin e tina, edhe si rezultat, pa tjetër sushum kjo sjell që gjithashtu Allah subhanahu teala është më merit, i vetmi i cili e meriton adhurimin, edhe askush tjetër nuk është, nuk e ndon, pra Allah subhanahu teala adhurimin tjetër me dikon tjetër, ose me një ortak tjetër. Pra ndaj edhe atuari po thotë, la sharika lahu fi ibadatihi kama annahu laysa lahu sharikun fi mulkihi. Nuk ka mundësi me pas Allahu subhanahu wa taala ortak në adhurimin ndaj tij, ashtu siç nuk ka Allahu subhanahu wa taala ortak në sundimin e tij. Prandaj prej kësaj dietart e kanë thënë edhe rregullën që është shumë e rëndësishme me ditë që tauhidi rububia, pra me njësu Allahu subhanahu wa taala në zotrimin e tij, në sundimin e tij, kështu më radh, kjo kërkon me domos, po patjetër që njeriu me njësu Allah subhanahu teala dhe në ilahia, në adhurimin e tij. Pra i cili e pranon, a i cili e beson, se Allah subhanahu teala është i vetmi Zot, Allah subhanahu teala është i vetmi krijues, Allah subhanahu teala është i vetmi sundues. Pra pranon këto me zemrën e tij dhe e beson. Po që Allah nuk ka ortak në sundimin e tij, atër kjo kërkon prej tij, me domos që edhe Allah subhanahu teala gjithashtu është i vetmi i cili meriton adhurimin. Po nuk ka ortak tjetër me cilin e ndon, do thot sundimin e tina. Po ashtu nuk ka Allah subhanahu teala ortak me cilin e ndon adhurim. Pra nuk ka dikush tjetër që e meriton adhurimin ashtu sikur Allahu subhanahu teala. Askush tjetër përveç tij. Pra Allah është i vetmi i cili njësohet edhe veçohet me ibadet, me adhurim. Prandaj ne themi la sharike lehu. Ne shon prej dhikrëve, prej lutjeve, prej thonjeve që i thonë. La sharike lehu, çfarë do të thonë? Nuk ka ortak Allah subhanahu teala. Nuk ka ortak Allahu subhanahu wa taala as në sundim e as në adhurim. Qysh Allah subhanahu wa taala thot në ajetin që kemi marrë në mëherët, kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Thuaj vërtet namazim, kurbani im, jeta ime edhe vdekja ime janë për Allahun, Zotin e botëve. Po mëherët e kemi sqaruar se qëllimi që namazi dhe kurbani janë për Allahun, po që vetëm Allahu i meriton ato si adhurime. Pra namazin edhe kurbanin, vetëm Allahu i meriton si adhurime. Askush tjetër përveç Allahut. Pra nuk duhet këto adhurime mi akushtu, ose mi adhuritu diku tjetër përveç Allahut. Kurse kur themi jeta ime dhe vdekja ime janë për Allahun, po qëllimi është që vetëm Allahu subhanahu teala i posedon edhe i sundon ato. Po jeta jone edhe vdekja jone është në sundimin, në dorën e Allahut subhanahu teala. Prandaj më herë mas këtij ajeti ka ardhur la sharika lahu. Nuk ka ortak Allah, pra s'ka ortak në sundimin e tina, pra arsye se jeta dhe vdekja jon i takojnë vetëm Allahut, pra vetëm ai i posedon ai sundon. Edhe la sharike lahu fi ibadatihi, nuk ka Allah ortak edhe në adhurimin e tij ndaj tina, pra arsye se namazi edhe kurbani jon i takojnë vetëm Allahu subhanahu wa taala. Edhe vazhdoi thotë wa bi dhalika umirtu wa ana awwalul muslimin, fa dhuaj me këtë jam urdhëruar. Po më këtë është urnu për nga mire, sa më dhe gjithë umet i tina, që me besu këtë, thotë unë jam i pari muslimanve. Unë jam i pari i muslimanve. Pra ai që donë më konë musliman, ose ai që i thotë vetës musliman, dhe duhet me besu këtë që. Që Allah subhanahu teala ashtu që shko, nuk ka artak në sundimin e ti, po ashtu nuk ka artak edhe në adhurimin dhe ti.
Pastaj, pra, kështu për e shojmë se këtë tefsir, këtë koment që ja ka dhënë autori, fjales la ilaha illallah është tefsir apo koment shumë preciz dhe i sakt. Pra dhe është e argumentum dhe i bazum në argumentet për Koranit edhe sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pastaj vazhda thot, o tefsiruha alladhi yuwaddihuha qawluhu ta'ala. Thot edhe tefsiri kësaj fjale, që e sqaron edhe ma mirë, janë fjalët e Allahut subhanahu teala që i sjell në surën Zuhruf, ajetet 26-28. Thot qawluhu ta'ala, Allahu thot, wa idh qala Ibrahimu li abihi wa qawmihi innani bara'u mimma ta'budun. Dhe kujtoje kur Ibrahimi i tha babës ti edhe popullit ti na, unë jam distancu prej aty në gjërave që ju adhuroni. Tani vjen për jashtimin. Illa alladhi fatarani fa innahu sayhdin. Por është ati që më ka krijuar mua, por arsye sa i do të më ulzoj mua. Wa ja'alaha kalimatan baqiyatan fi 'aqibihi la'allahum yarji'un. Fatala Allahu e ka Ibrahim e ka bë kët fjalë që më mbet për herë tek pasardhësit e tij. Ndoshta ata do të kthehen kësaj fjale. Ndoshta ata do të kthehen kësaj fjale. Pra çka ka thon Ibrahimi? Innani bara'un mimma ta'budun. Vërtet un jam largu, jam shfaqsu, jam distancu prej atyre që adhuroni. Po i ka thon popullit tij, babës tij dhe popullit tij që kanë qenë mushrik. Kjo fjale që ka këtu bera, në arabisht është sifë mushabbeha, kuptimin e ka që se në arabisht është edhe një shprehje ngjashme me këto që është beri. Beri un është mu distancu, mi diçka, mu shfaqsu. Mirë po kur vjen këtë formën bera, atër kjo tregon edhe më fuqishëm distancimin. Pra ju më distancu komplet, totalisht prej atyre gjërave që ju adhuroni, prej atyre gjërave që ju adhuroni. Pastaj përsjell Ibrahimin prej ashtim, illa alladhi fatarani, përveç ati që më ka krijuar mua. Pra fillimisht më ka dhënë krijim, se fjala fatarani është, do thot me zonë fill krijimin, a i që i ka dhënë fill krijimit është Allah subhanahu wa taala. Përveç ati që më ka krijuar mua. Po përshohëm që, në këtë fjalë të Ibrahimit, ka shpjegim të qartë të fjalës la ilaha illallah. Nga se ka mohim edhe pohim. Apo ka urrejtje edhe dashuri. Po pjesa e parë, inneni bara'u mimma ta'budun, unë jam distancu prej aty në gjërave që i adhuron. Çka ka thënë kjo distancim? Ibrahimit alayhis salam prej gjërave që i kanë adhuruar popullit tij, por po i mohon adhurimin që i ka kushtuar aty. Po mohon adhurimin. Po që ato gjëra që pe adhuroni, ju vend Allah subhanahu teala ato nuk e meritojnë adhurimin. Po nuk e meritojnë adhurimin. E kemi thënë edhe më herët se kuptimi i fjalës el bara'a, mund distancu prej shirkut, mund distancu prej starve të shirkut. Po qëllimi është ose kjo fjalë përfshin edhe urrëtim. Ose më mirë me thonë vetë fjala el bara'a është urrëtim. Po mos me kani kënaqën, mos mi dasht, mi urrëjt shirkun. Edhe ato gjëra që adhurohen vetë Allah subhanahu teala. Me urrejt shirkun, edhe ato gjëra që adhurohen vetë Allah subhanahu teala. Prandaj kjo fjalë e Ibrahimit, pjesa parë, prandaj edhe autori po e sjell si tefsir, si koment fjalës la ilaha illallah. Edhe është do thot argument shumë i qëllum që ka sjell autorit. Po fjala e parë po thot inneni bara'u mimma ta'budun, unë jam distancu, unë shfaqsu për atyre gjëra që adhuroni. Po kjo kuptohet se ose po bëshin mohim edhe urrejtje. E pastaj Ibrahimi po e sjell pohimin edhe dashurinë. O po pohon që këtë adhurim e meriton vetëm Allahu, inna alladhi fatarani. Përveç atij që më ka krijuar. Çka kuptojnë prej kësaj? Kuptojnë se baba Ibrahimit edhe populli i tij po kanë bërë shirk, ata kanë adhuruar edhe Allahun, por kanë adhuruar edhe gjërat e tjera. Kjo është kuptimi i shirkut, që adhurimin tonë më ndon mes Allahut edhe gjërave të tjera. Ose nga njerëz, do thonë njerëz bojnë shirk që këtë adhurimin tina ja përshmojnë veç një gjithë tjetër, heqë Allahot. Edhe dyja të janë shirk. Mirë po, Ibrahimi këto bëtë, one, ju më distancu për këtë aty në gjëra që i adhurane në talot. Për i mohan që ato ameritojnë adhurimin, për i mohan për i urran ato, për të regon që sështë i knashën, nuk i pëlqen ato, e pasaj për e sjellë pohimin. Përveç adhurimin që ja keni kushtu Allahot. Ato e pranoj dhe ato e du, illa ledhi fetarani, përveç ati i cili me ka krijuar mua, po po e sjell pohimin e dashurinë. Madje po e sjell edhe fjalë që tregon për dashuri, fa innahu sayhdin. Për arsye se ai do të më udhëzojë mua. Pra vetëm Allah është ai që na udhëzon neve në rrugën e drejtë.
Po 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 han Ibrahimi adhurimin e pasaj po sjellni fjalë që tregon për dashuri. Po që do thot Ibrahimi e don Allahun e don adhurimin ndaj Allahut nga se Allah është ai i cili do thot na do të mallëzoj mua. Allah është ai i cili do të mallëzoj mua. Por kjo fjalë përfshin dashuri dhe shpresë. Po nëse un e adhuroj vetëm Allahun edhe distancohen prej këtë aty në gjëra që adhurohen vetëm Allahut, atëherë Allah do të mallëzoj mua. Po shpresë e madhe që Allah ka më uzu në rrugën e drejtë. Ashtu ka ndodhë, dhe Allah e ka bëjë Ibrahimin a.s. shambull për këtë pejgamber që ka nërë më vonë. Po se si do të njësot Allah subhanu wa ta'ala me adhurim. Po kjo është kuptimi fjales la ilaha illallah, edhe që përfshin që shtam beraë, që spari përfshin do thot beraë, urrejtje, edhe do thot wala, dashuri. Po mi urrejta do gjera që adhurohen me talot, edhe me dasht vetëm Allahun edhe adhurimi që bëhen dhe ti. Pra është përfshin urrejtjen edhe dashurin, ose el-bara edhe el-wala. Apo, mundu me thonë edhe përfshin mohimin edhe pohimin që shkemi thonë, dhe se në kalun. Edhe po dhëtë vëgja aleha. Pra Ibrahim e lejson këtë fjallë që e ka thonë, këto fjallë që e ka thonë, për dhëtë Allah e ka bëhë, bëqijet e në fjaqi bihi. Edhe që shka thonë, ata që e kanë këmëtu korone për Ibn Abbasit dhe nëzonsën e tina, dhe atë fjallë e ka bëhë që me mbetë për herë të pasarës e ti, pro fjallë është qëllimi që shka thonë Ibn Abbasit dhe tjertë është për fjallë la ilaha illallah. Pro këto fjallë që i ka thonë Ibrahimi, pro komentus të kurarit ka thonë që për fjallë la ilaha illallah, për asyës është njëti, kuptim ose është njëti, është jëllim, është njëti sërë. Po të i ka bëhë këto fjallë që me mbetë për herë, tek pasarës e tina, për asyës e qështë e tina, Ibrahim a.s. është baba i pejgamberve. Po këtë pejgamber që ka nërë mas tina, janë pasasht Ibrahimit a.s. Edhe për këtë arsye po thotë, këtë fjalë, Ibrahim e ka bëhë që me mbetë për herë tek pasarës e tina. Leallahum jërgjihun, ndoshtë ata do të kthehen. Po këtë pejgamber që ka nërë mas pejgamber, sëmë kanë orë me pohu, edhe kanë thirë këtë fjalë, pra në fjalë e la, e la, e la, këtë pejgamber. Pra ndaj po thotë, e ka bëhë këtë fjalë që me mbetë për herë tek pasarës e tina, pra tek pejgamber që këvinë mas tina dhe pasus në djekës të tyre. Leale hum jërgjuhun, dështë ata i kthejnë kësaj fjale. Pra largohen për shirkët, edhe i kthejnë fjales, la ilaha illallah. Gjithashtu dhe tore thot, wa kauluhu ta'ala, e sil, edhe një argument tjetër, që e shvegon fjale, la ilaha illallah, qëfar kuptimi ka. Po kjo ishte, to ishin ajetet e para. Po ajetet 26 dhe 28, surës Zuhruf. Pastaj e sil, ajetin e 64, surës Ali Imran, ku thot, kulja ehlel kitabi ta'alu, ila kelimetin sewa in bejnëna u e bejnëkum. Thuaj o Muhammed, sallallahu alaihi wasallam. Thuaj o istarve të librit. Pra thuaj o istarve të Tevratit, istarve të Injilit, istarve të Zeburit. Pra atyne që ju ka shkollë të libra. Ta quri istarve të librit. Thuaj o e janë tek një fjale cila është sewa. Që është fjale e mesme, që është fjale drejt. Mes neve dhe mes juve. Po kjo qëllimi i kësaj është për fjalën la ilaha illallah. Po erë tek një fjalë me cilën kanë ardhur dhe pejgamberët e juve më herët. Edhe për cilën ka zbritur edhe librat që ju po pretendoni se i pason edhe ndjekni. Fjalën cilën ka ardhur vetë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Po këtë pejgamber ka thirrë këtë fjalë. Prandaj Allah thotë erë ti fjalë që është e barabartë mes neve dhe mes jush. Po fjalë që është e drejtë, që e kallëzon rrugën e drejtë. Drejtësinë edhe kallëzon rrugën e mesme, po që është rruga e drejtë. Cila është kjo fjalë? Alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a. Që të mos adhurojmë as vetë tjetër askën tjetër për as Allahut. Edhe të mos i bëjmë ashirk Allahut subhanahu. Por kjo është kuptimi i fjalës la ilaha illallah. Pa Allah subhanahu teala ka ndonjë pejgamber sa që më thirr i thartë librit më u kthy kësaj fjale. Pra fjalës tauhidit, më u kthy fjalës tauhidit. Edhe vazhdojmë me sharim, edhe konfirmon edhe më shumë Allahu këtë thotë وَلَا يَتَّخِذَ بَعْضُنَا بَعْضًا أَرْبَابًا مِنْ دُونِ اللَّهِ. Edhe mos të marrëm, mos ta marrëm njëri tjetrin si zotën vend të Allahut. Po qëllimi është të adhuruar vend të Allahut. Po mos të marrëm njëri tjetrin që me madhru, ashtu që madhruajnë Allahun, me adhuru, ashtu që adhurojnë Allahun, apo me ja besu ati ligjvënjen, ashtu që i takon Allahut ligjvënjen. Po këto gjëra i takojnë vetëm Allahut. Mos ta marrëm njëri tjetrin si zot. Po qëllimi është si të adhuruar nga të Allah subhanahu wa taala. Pra ashtu se
Do thot, e start e librit nuk kanë pretendu për tjert që i takon rububia, po që janë zotat barabart me Allahun subhanatale. As për pejgamber të tyne, e as për priftat të tyne, ose për shenëtor të tyne që rishunit. Mirë po i kanë bëha ta dërmijet sa mes tyre me salat. Po ja kanë ngushtu një pjesë të adhurim. Pa ndaj qëllimi këto që shumë e shpjegu gjithë, që mos ta marrim njani të një si zotat me në të Allahot, atër qëllimi është, që mos të adhrojnë a njani tjetërin, ashtu që adhrojnë Allahon. Mos të madhrojnë a njani tjetërin, ashtu që madhrojnë Allahon, subhanët e. Ka se ata nuk kanë besu që pejgamber të tynë ose priftat të tynë, kështu më radhë, krejojnë veçanërisht, pra krejojnë ashtu që shkion Allahu, apo dhojnë rizë, dhojnë fornizim ashtu që shkion fornizim Allahu, apo që ata japin jetë dhe vdekje, ashtu që shkion Allahu, subhanët e. Pa në qëllimi që i rrugëpijës këta jetë që mos të marrim, njëni tjetërin si Zota me të Allah që komentohet për ilahije, që mos të adhurojna, njëni tjetërin ashtu që shë adhurojna Allah, së më atër. Pasaj vazhdojnë thotë, fa in të vëllëu, fa kullu shhedu bi anna muslimun. E në atës, nësë ata jo këthejnë shpinën, edhe nuk ju përgjigjën këtë thirje, pa jo këthejnë shpinën kësaj thirje t'juj, edhe nuk ju përgjigjën, po distancohen, atër ju shpallujoni atyne, edhe merni ata si dëshmitarë, edhe thuajoni, ne jemi musliman. Pra ne jemi musliman, a nuk të regojnë a inate, së regojnë a kryen e qësi, së regojnë a kokëfërtësi, mirë po i bindëm i Allah subhanu të njëtë vetëmit. Edhe kjo ajet është shumë ajet kërcnus. Të në Allah subhanu të ala ku nga të regonë se a i cili e praktis edhe e len, do me thani dhe kuptimin e këtyre ajetëve a i nuk është musliman. Pra është ju se Allah subhanu të ala ku thotë fa in të vallohu, Fëkun ju shhedu bi anna muslimun, nësa ta e këthin shpinën kësaj fjale, ose ty në fjale që i tha maharet, pra që mos më adhua së në tjetër veç Allah. Edhe do thot mos më bo shirkë Allah, subhanu ta'ala. Mos më morë tjetërin zot, pra të adhuruar ashtu që shë adhruan e Allah, që shë madhruan e Allah, atër pa Allah, bëllë të rata nuk jenë musliman. Ju të dëshmoni verën e ata si dëshmitar, edhe shpallu e atyne që na jena musliman, kurse jo, nuk jeni musliman, si jeni prej islamit. Pasaj vazhdon autori thot wa dalilu shahadati anna Muhammadan Rasulullah. Edhe argumenti i shahadetit që Muhammed sallallahu alaihi wasallam është i dërguar i Allahut, qawluhu ta'ala laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma 'anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Fot është argumenti ajete i surës Tawbe, pra ajeti i fundit, ajeti 128, ku Allah thot vërtet pasha Allahun juve ju ka arë një i dërguar prej vetës t'juj. Azizun alejhi ma anittum, i cili do thot dihet kesh kur ju jeni do thot vështirësi. Nëse ju ju godet një fatkesi. Po kjo të regon se sojmë sheshëm ka qenë për jameson për unë vetën e ti. A dërë për nga mirë sallallahu nëse më dihet kesh. Pro shpetërish lëndohet për nga mirë sallallahu nëse më kur ju ju godet një shka e keshë. Harisun aleikum, kurse thot njëjtën një kosisht për jamësa më është i kujdeshëm për juve. Po ka dëshirë kujdesit, lakmon, që jo do thot me pas gjithë të mirë. Edhe juve do thot me ju largu gjithë dhe e keshë, musim i bëdit di shka e keshë. Kjo është qëllimi, harisun aleikum. E lakmon për jamësa më është i kujdeshëm për juve. Po ka dëshirë që gjithë dhe e mirë me ju bëdit juve. Edhe me ju largu gjithë dhe e keshë, gjithë fatë keshë. Bil mu'minina raufur rahim, thot edhe, ai është i butë dhe i mëshirshëm për besimtarët. Është i butë dhe i mëshirshëm për besimtarët. Po pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka qenë i butë dhe i mëshirshëm për besimtarët. Kurse për jo besimtarët, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam nuk ka qenë i këtij. Pra ashtu se pejgamberi është urdhëruar mi luftuat. Është urdhëruar mi luftuat. Po kjo fjala në fillim të ajetit që ka ardhur laqad, në gjuhën arabe tregon betim. Por arsye se kjo mas pari shkronja parë që ardhë lëja lëkat, kjo vjen si para pregatitje e betimit. E pastaj kjo të regon se do thonë gjithmon proshëshrohet me pjesës në kënë. Edhe aty fshihën një betim. Pra Allahu subhanahu wa ta'ala këtu po betohet. Thotë wallahi lëkat ja'akum rasul. Pasha Allahun juve ju ka arë një i dërguar, prej vetës t'juj, min enfusikum prej vetës t'juj. Pra këtu kush po betohet? Po betohet Allahu. Në qka po betohet? Po betohet në vetën e tina. Pra Allah subhanahu wa taala po betohet në vetën e tina, që juve
ju ka ardhë një i dërguar. Pra Allah subhanahu wa taala me këtë po don me konfirmu, me këtë betim po don me konfirmu fjalët e tina. Edhe gjithashtu po don që këto fjalë kur ti lexon besimtari, ato më nxon vend të madh, po më marr si fjalë të mëdha në shpirtin edhe zemrën e tina. Ai cili lexon dhe dëgjon këto fjalë. Por arsye se Allah po beton apo beton vetën e tina që vërtet juve ju ka ardhur një i dërguar. Min anfusikum, i cili është prej vetës juaj. Po qëllimi është prej llojit ju. Ka ardhur prej njëjtë të pogull. Do të me fjalë ju ka folur me fjalë me gjuhën e juve, po që ju me kuptua ato. Edhe gjitha këto cilësi që ju më përmend këtu, gjitha këto atribute që ju më përmend këtë ajet, ajo tregojnë që vërtet Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka qenë i dërguar i Allahut. Që është kanë në ajet e tjera, për shembull surën Fath, në ajetin e fundit Allahu thotë Muhammedun Rasulullah. Muhammedi është i dërguar i Allahut. Muhammedi është i dërguar i Allahut. Ose surën Araf, Allahu thotë kul ja ayyuhan nas inni rasulullahi ilaykum jami'a. Thuaj o ju njerëz, unë jam i dërguar i Allahut tek ju gjithë. Unë jam i dërguar i Allahut tek ju gjithë. Pra çka është kuptimi në shahadetit la ilaha illallah? Po më besu që Allahu subhanahu wa taala ka dërgu Muhammed sallallahu alaihi wasallam me fen islame të gjitha krijesat, madje edhe tek gjend. Po tek njerëz edhe tek gjend. Po ne kur të thojna këtë fjalë, atë fjalën tonë do të më shoqëru gjithçysh edhe besimi, i të kadi me zemrën tonë. Po më besu bin shumë me zemrën tonë që Muhammed sallallahu alaihi wasallam është i dërguar i Allahut. Pastaj këto dohet me shprehë me gjuhë. To do të më thonë me gjuhë e pasaj me shpallë tek tjerët. Po kjo është shahadet që kemi thënë edhe ndërsa na kalon kur kemi folur për shahadetin la ilaha illallah. Po gjithçish do të më besu me zemër, me thonë me gjuhën tonë edhe me shpallë tek tjerët. Po me shpallë tek tjerët që ti e beson që Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është i dërguar i Allahut. Mirë, po çfarë është kuptimi i shahadetit la ilaha illallah? Çfarë thotë autori Uamana? Shahadati an la ilaha illallah ana muhammadur rasulullah ta'atuhu fi ma amar. Çfarë është kuptimi i shahadetit Muhammadur rasulullah? Po kuptimi i kësaj e para është kur ti thuaj se unë besoj që Muhamedi është i dërguar i Allahut, sipas thotë do të më bind Muhamedi sallallahu alaihi wasallam atë çka ka urdhëruar. Pra autori po e shpjegon edhe po sqaron kuptimin e shahadetit Muhammadur rasulullah me kuptime dhe domethënia që i kërkon kjo fjalë, kjo dëshmi. Pra nëse ti beson, atër patja të rdohet që më jubin për nga meri sallallahu alaihi wasallam atë që ka urnuaj. Nëse ti beson që Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është i dërguar e Allah, pra Allah është ai që i ka dërgu, atër ti du të më jubin në ato që të ka urnuaj. Por arsye se, ai është i dërgu për Allahot, e kjo do më thonë që gjitha urna që ai në i ka dhonë neve, në i ka përcjellë për Allahot subhanahu wa taala. Në fakt, në realitet, urnuesi është Allahot subhanahu wa taala. Kurse Muhammedi sallallahu alaihi wasallam vetëm ai ka përcjellë neve urnat e Allahut subhanahu wa taala. Prandaj çu transmetohet në hadithin që transmeton Abu Daudi, pra është hadith i sakt e Abu Daudi dhe të tjerë, thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë ala inna ma harrama rasulullah misla ma harrama Allah. Po të vjeni re dhe keni kujdes edhe dijeni që atë që ka ndaluar ka bëu haram i dërguar e Allahut është njëjtë sikur atë që ka bëu haram Allahu. Pra që e ka ndalu Muhammed s.a.w. është njëjë sigurat që e ka ndalu Allah. Pra aji që e beson se Muhammed s.a.w. fen me cilën ka ardh, nuk ka ardh për vetë, nuk e ka sen për vetës tina, mi pa është i rasul, është i dërguar prej Allahot, atër kjo kërkom për te që ti mi u bind Muhammed s.a.w. atë që të ka urnu. Pra mi u bind për nga meri s.a.w. gjithashtu edhe në atë që ka ndalu, pra mu ndalu për asaj që na ka ndalu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Ai që nuk vepron kështu, pa që nuk i bindet pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, ose beson që nuk e ka të obliguar me mi u bind pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, në urnat e tina apo në ndalesat e tina. Ata ai në fakt e ka përnjështru pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, ose e ka përnjështru edhe e ka shkel shahadetin e Muhammed rasulullah. E ka përnjështru veten e tina. Ai që thotë unë nuk e kam obligim mi u bind pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, në atë që më urdhon ai. A në këtë rast, shahadeti ti nuk i pranohet. Shahadeti ti nuk i pranohet. Mirë po gjenja tjërë si po gjenja munafikëve. Nëse shfaqet e tjertë, para tjerëve, atër është jo besim tonë. Nëse mban këtë zemrën e tina, këtë besim,
Ose nuk e ka obligim i umbit Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Nurdat e tij apo ndalesat e tij atëherë është munafik. Edhe ka rënë shahadetin e tij kur thot me gjuhë Muhammed rasulullah. Mirë po nëse dikush beson që e ka obligim i umbit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pra e thot me gjuhën e tij edhe e beson me zemrën e tij e beson bindshëm që e ka obligim i umbit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në urdhat e tij. Mirë po nganjëherë mund epshi. E mund dëshira. Qefet që i ka dhe e kundërshton urdhën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Atër në këtë rast ai është vetëm mëkatar. Ai e ka mangësu realizimin e shahadetit Muhammed rasulullah. Edhe për aq sa nuk i bindet pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, për aq edhe ka mangësu realizimin e këtij shahadeti. Po kjo është në varësi të gjunohet që e bën. Sa më shumë që e bën atë gjuna ose gjunohet tjera, edhe nuk i bindet urdhave të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Atër për aq edhe e mangëson realizime e këti shahadet e kësaj dëshmi. Kjo është e pare që kërkon prej teje si muslimon shahadetin kër e thu, kër dëshmon që Muhammed e është i dërguar e mëtë. Sallallahu alaihi wasallam. E dytë është, o të asdiku hun fima akhbar, edhe ju besu pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në atë që kanë njoftu dhe që në kanë lajmru. Pra në gjërat që në kanë njoftu pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, pe gjërat që janë gajbë, do të me besu që ato e në shpallje prej Allahot. Nga se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka trillu ato pe vetes tina. Si ka shpik ato, si ka trillu pe mendjes tina. Mirë po çdo gjë me cilën na kanë njoftu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, pe gjërat që janë gajbiate, që janë të fshehta. Pra kur ka fol për Allahun, për emrat e cilësitë të Allahut, për veprat e Allahut, për xhenetin, për xhehenemin, edhe në përgjithësi për lajmet e gajbe që janë ose për ngjarjet e popujve të kaluam, ke kjo shpallje prej Allahut subhanahu teala. Prandaj shahadeti kur ti dëshmon se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është i dërguar i Allahut, atëherë kjo kërkon prej teje domosdoshmërisht, po më domos që ti me besu pejgamberin sa më atë që kanë njoftuar. Atë që na kanë lajmëruar. Po kur fal as dyshimin më të vogël mos më pas zemrën tonë. As me dyshin më të vogël mos më pas zemrën tonë, se rat me atë që na kanë njoftuar pejgamberin sa më është hak është e vërtet. Po çdo gjë me cilën na kanë njoftuar pejgamberin sa më është çdo lajm, çdo xhabar që ka sjell, e besu që ai ka qenë i vërtet apo. Ka qenë i sinqertë dorë shpallje prej Allahut. Edhe nëse na nuk e shohim atë gjë. Për shkak të çështjeve gjërat që kanë menduar tarmë ose gjërat që kanë kalu, që kanë ndodhur të kaluam. Edhe nëse nuk e shohim, atë duhet të më besu. Qysh thot Ibn Mesudi një prej haditheve që transmeton i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, çka do të Ibn Mesudi radiallahu anhu, thot hadathani as-sadiq al-masduq, më ka tregu ai i cili është sadiq. Po sadiq është që e thot vërtetën, pra qëllime ka posë për pejgamberin e sotë. Edhe është mësduk, edhe është i vërtetuar. Po është vërtetu sinceritet edhe vërtetësia ti në Allah subhanahu teala ka dëshmu për. Po me këto fjale ka posë për qëllim Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Pra ndaj muslimani besimtari do të gjithqysh mi besu lajmeve që ne i ka thjel pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pavarësisht e kopë mendja jo të këto apo jo. Pavarësisht a percepton ti këto me intelektin, me mendin, logjikën tënde, apo nuk e percepton. Nëse është saksu, ai lajm, pi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, atëherë te ke obligim të besosh. Prandaj edhe sahabët, shokët e pejgamberit, sa më kanë përcjell lajmet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, lajme të shumta, ja kanë përcjell umetit. Për shembull, një prej lajmeve që kanë përcjell është se Isa alaihi salam ka më zbrit në fund kohës, pra para kiametit. Edhe dihen detajet që i ka përshku pejgamberi sa sëmë se si ka me zbrit Isa, pa që ka me zbrit duke qeni mbojtë në kratë të dy melekve, e pasaj dohët ka me zbrit të këminarja bardh, Damask, e kështu më radhë, sahabët i kam përcjell këto, lajme dhe i kam besu bëndë shumë. Madje, e Buhurejra radiallahu anhu, kër ja ka thonë këtë hadith në zonësave tina, ose kër në zonësave tina, i ka urnu që këtë hadith mja u përsil tjerve, atër ka thonë, nëse ju e takoni Isën, ali i salam atër përcjellin i salam i pëmijin. Ose ka thonë, kër t'ja përcjellin i tjerve këtë lajmë, atër thunë e që edhe aty në thunë e që e bojrejra të ka po salam, e bojrejra përcjellin i salam i pëmijin. Pa përshet se qëfar bindje kanë pas atër në hadithin, ose lajme që kanë përcjell për pejgamberin sa sonë. Pra besim pa kur far më dyshe, pa kur far dyshime. Ka thonë nëse takoni përcjellin selami premije. Ka ditë bëndë shumë që Isa ka më zbrit ashtu që është në ka njëftu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam.
Pra ai që, pra Allahu Teala që e dëshmon se Muhamedi është i dërguari i Allahut, Muhammedur Rasulullah, atëherë kjo ka kuptime që për çdo lajm, për çdo gjë me cilën na ka njoftuar pejgamberi sa do të më besu që është hak, është e vërtet, pa kurfa me dyshje, pa kurfa dyshime në zemrën tonë. E treta thot është wa min ma'naha istinab ma naha ma anhu naha wa zajar. Mi u largu aty në gjërave për cilat na ka ndaluar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, na ka paralajmëruar për tyne. Po ato gjëra për cilat na ka paralajmëruar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, qëllimi është gjëra që janë haram. Gjëra që na ka tërheqë vërejtën, mos mi bë. Prandaj nëse vjen formën e ndalesës, çush është e njoftën bazat e fikut, ajo është haram, është e ndaluar me këtu. Po gjitha gjëra në cilat na ka ndaluar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, apo na ka paralajmëruar, na ka tërheqë vërejtën, muslimani ka obligim ju largu aty. Muslimani ka obligim ju largu aty në gjërave. Nëse ai vërtet dëshmon se Muhamedi sallallahu alajhi wasallam është i dërguar i Allahut, kjo gjë, kjo shahadet e tina, kjo dëshmi e tina kërkon të omedomës. Po shëllët Allah në surën Hashr, ajet 7, wa ma atakumur rasulu fe khudhu, wa ma nehakum anhu fe ntehu. Me atë qka jep Muhamedi sallallahu i dërguar i Allahut, atë qka jep, pra me atë qka i urnon, atër ju mërë në ato dhe praktikone. Pra kini obligim e zbatu ato. Wa ma nehakum anhu fe ntehu. E pre asaj që ju ndalon, atër dhe ju ndalon. Pra dhe ju largoni prej saj. Po çdo gjë që na ka dhënë pejgamberi sa sa prej urnave ti apo këto kuptime edhe prej lajmeve që sa më lart, atëherë na kena për obligim mi marr ato. E kena për obligim mi pranu ato. Pra ose duke ju besu lajmeve ose duke i zbatuar urnat e tina. E pra asaj që na ka ndaluar pejgamberi sa për aty në gjërave, atëherë kena obligim edhe na mund ndalu edhe mu largu. E kena obligim mu largu për hir të Allahut. Po duke ju bindë Allahut, edhe duke ju bindë të dërguarit të tij sallallahu alaihi wasallam. Po edhe këto themi, ashtu që thamë, kur folëm për gjën e parë që e kërkon shahadetin Muhammedur Rasulullah. Pra ai që thotë se unë nuk e kam obligim më largu pi ndalesave të pejgamberit. Se kam që s'u më obligohet kjo. S'munësh më detyru, s'munësh më obligu, ose e thotë kam me zemrën e tina, ose e thotë para tjerëve. Atëherë themi që do thot, ai e ka kundërshtuar dhe ka përndryshuar shahadetën e tina, kur thot Muhammedun Rasulullah. Pa ai cili thot, unë nuk e kam obligim ju përmbajt ndalesave të pejgamberit sa, ose mu largu pi tynë. Te ke cenu shahadetën, e ke shkel këtë shahadet. Pandaj, me këtë fjallë tane, ose me këtë besim tanë, ti nuk po dëshmon se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është i dërguarit. Si e ka dëshmon për këtë? Nëse vërtet dëshmon se Muhamedi sallallahu alajhi wasallam është i dërguari i Allahut, atëherë ti e ke obligim u largu pi aty në gjërave me të cilat na ka ndaluar ose pe cilat na ka ndaluar Muhamedi sallallahu alajhi wasallam. Mirë, po nëse ti thua po, është vërtet, unë besoj bindshëm që e kam obligim edhe detyrohna me u largu gjërave pe cilat na ka ndaluar pejgamberi. Mirë, po prapë thajmë që nganjëherë njeriu do thotë ka planë fshitina. E ka plan dëshira për mi bëti sa me kate, edhe do thot e kundështon këtë. E shkel, pra, e shkel këtë ndaljes pejgamberi sa, apo e vepran. Edhe nuk i bindet pejgamberi sa në këtë rast, parësisht do thot kjo është shkelje e madha, po shkelje e vogë. Po parësisht është kundështimi madha, po kundështimi i vogë. Parësisht është kundështimet shumë ta për të pakta, për aq sa e kundështon pejgamberi sa në, për aq edhe ke mangësu shahadetin Muhammedur Rasulullah. E ke mangësu realizimin e shahadetit Muhammedur Rasulullah, i ke bë me kat apo ke dërgu mosbindje ndaj Allahut edhe të dërguarit e tij. To ishin pra tri gjëra që kërkon shahadeti la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah. E katërta që është shumë e rëndësishme, thot autori, wa an la yu'badu Allah illa bima shara. Edhe që nuk bën me adhuru Allah subhanahu wa taala përveç se me fen, me gjëra që i ka lejsuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pra me fen me cilën ka ardhur Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Pra nuk dohet, nuk lejohet me adhuru Allahun me bidate. Nuk lejohet me adhuru Allahun me risi, me gjëra të reja fe. Me çefe dhe me tekat njerëzve. Qysh dëshiron njerëz. Mirpo Allah subhanahu wa taala do të më adhuru vetëm përmes rrugës me cilën ka ardhur Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Ai se le adhuron Allahun përmes çefeve, risive, qysh don vet. Ose risive, bidateve, ose gjërave që ai me mendjen e tina i shesit mira, kurse nuk kanë bazë në rrugën e në sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam,
Atëra e ka kundështu realizimin e shahadetit la ilaha illallah. E ka mangësu këta. Pra Allah subhanahu wa taala adhurohet vetëm përmes një rrugë. Nuk ka rrugë tjera. Ajo është rruga e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pra rruga që ne ka lidhur me selam ka ardhur Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Pra nëse muslimani e beson kët, atër edhe e praktikon këtë. Atër themi se ai e ka plusu shahadetin Muhammedun Rasulullah, e u bo musliman hak, u bo musliman në vërtet, ta më në qërdojnë. Nësaj, do thotë e realizon, edhe i beson, edhe mundohet me realizu këto 4 gjëra, cilat i kërkon shahadeti Muhammedun Rasulullah. Gjithashtu, pra, shushtot edhe shejhu Uthejmini, Allah më shiroft, për gjërave që i kërkon gjithë shahadeti Muhammedun Rasulullah, pra përështë të në 4-ve që i përmene autori, e cilat ishen mi, do thot, mi besu për nga me son lajmet, që ne ka sielaj, po ashtu mi u bind unave dhe ndalesave të për nga me son, pra mi u bind unave tine dhe mi largu për ndalesave, edhe gjërave që na ka të regjë vrejtjen, edhe mos ma adhuru Allahun subhanahu wa taala, vetëm me rrugën me cilën ka orë Muhammed e sallallahu alaihi wasallam, për gjërave që i kërkon kjo shahadet, është gjithashtu me besu që për nga meri sallallahu alaihi wasallam nuk ka hak, nuk ka drejt në rububie. Nuk i takon asnjë hak në rububie, në sundimin dhe zotrimin e këtij universi. Po ashtu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam nuk ka hak, nuk ka hise në komandimin apo drejtimin e këtij universi. Po ashtu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam nuk ka hak, nuk ka drejt në adhurimin që na e kushtojnë Allahu subhanahu wa taala. Mirë po, pra me besu që vetëm pejgamberi sallallahu alajhi wasallam është abd, është rob, la yu'bad, nuk adhurohet. Është rob i Allahut dhe nuk adhurohet. Edhe është Rasulun la ju këndëm, është i dërguar Allah që nuk për njështuat. Edhe që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam për vetën e tina nuk ka mujtë me posedu dëmë as dobi. E mos flasin për tjertë. Pra pejgamberi sallallahu alajhi wasallam nuk ka mujtë as vetës tina mi bo dëmë as dobi, veç aqë sa ka doshtë Allahu subhanahu wa taala. Qërë thotë pejgamberi Allahu subhanahu wa taala në surën An'am, në jetën 50, Kulla e kullu lëkum indi i khazainullah. Thuaj o njerëzme, unë nuk po ju them juve që unë i kam tepët e Allahut. Po mi u dhon juve, furnizim, mi u dhon juve risk. Wala a'lamu al-ghaiba. As nuk e di gajbin të fshehtën. Po ato gjërat gajbit që na ka lajmëru pejgamberi son për to, çysh tham, këtë janë shpallë për Allah, nuk e ka ditë pejgamberi son gajbin. Pejgamberi son gajbin e din vetëm Allah, as kush tjetër nuk e di. Wala aqulu lakum inni malak. As nuk po ju them juve që unë jam melek. Angel për Allah. In attabi'u illa ma yuha ilay. Unë pasoj vetëm atë që po më shpallet, kur çdo tjetër. Po ka shpjegim, thonë, kjo është pozita e tij, me cilën ka dalluar prej tjerëve. Pra, ju ka shpallur atij prej Allahut subhanahu teala. Po është robi i Allahut i cili urdhnohet, po është urdhnuar prej Allahut subhanahu teala. Edhe do të mu pasu na çka na ka urdhëruar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Po ashtu thot, "Kul inni la amliku lakum darran wala rashada." Thuaj o njerëz, unë nuk posedoj për juve as dëm e as udhëzim. Po smoj mi vot dëm juve, zarar. Po gjithashtu as nuk më imi uzu nëse nuk donë Allahu subhanahu wa taala. Kul inni la yujiruni min Allahi ahad. Thuaj jo, mu nëse nuk donë Allahu kur smuret më mbrojt para Allahut. Po nëse donë Allahu më dëmtu me diçka, kur smuret më dalë dëmtar edhe më largu këtë dëm. Wa lan ajida min dunihi multahada. Edhe nuk kam streh të kush tjetër veç se te Allahu subhanahu wa taala. Po çush janë ajetet ajetet 21 surën Jin. Po ashtu Allah subhanahu wa taala sura Araf, ajeti 28 thot: "Kul la amliku li nafsi naf'an wala darran." Thua ju njerëz, unë nuk posedoj për veten time as dëm, as dobi, as dëm, pra s'moj mi sjell vetë stim, as dobi, as dëm. Illa ma sha Allah. Përveç atë që ka dhënë Allahu. Ma shumë jo. Wa law kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khairi wa ma massani as-su. Ja sigurt ta kisha ditur ghaibin. Ta kisha ditur tarmën. Atër ja kësha shku hajrën vetës edhe nuk së më kësh godit asë një keqe. Pra njeri kur e din që ku me ndodhë nesër në një keqe, ruhet. A da i thot me njësën, sigur të kësha ditë, thot Allah e urna me njësën, që mi u tha njëzve, sigur të kësha ditë, në gajbin, atër ja kësha shku hajrën të mirat vetës, edhe nuk së më kësh godit asë një keqe. In ena illa në dhirun, në beshirun një komi një uminu. Thot onja vetëm lajmërus, mysh dhe marrës, përgëzus, edhe para lajmërus për një popull që beson. Kaq u kon detyra pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Prandaj piksojmë shohim se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk meriton asgjë për adhurimet tona. E mos flasim për të tjerë që janë pozitiv,
Ma tol se sa pejgamberin sa sa pe krijesa. Po për drejtë saj nuk e mohon kët, nuk e meriton këtë adhurim, atë askush tjetër për veshti nuk e meriton adhurimin. Pra adhurimi gjithë i takon vetëm Allahut subhanahu wa ta'ala. Prandaj pe hakut që kem obligim me adhan pejgamberin sallallahu alaihi wasallam është me vendos pejgamberin sallallahu alaihi wasallam në pozitën cilën e ka vendos Allahu subhanahu wa ta'ala. Mos me ngrit pozitë më të lartë. Po kuptohet edhe mos me ulë pozitë më të lartë. Po me besu që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam është Abdullah wa Rasulu. Është rob i Allahut dhe i dërguar i tij sallallahu alaihi wasallam. E pastaj vazhdojnë, do thotë edhe autori sjell edhe argumentet për namazin, për zakatin, për haxhin, pra këto ishin argumentet që i sjell për shtyllën e parë të islamit, e që është shahadeti la ilaha illallah muhammedur rasulullah. Pasaj vazhdojnë me sjell edhe argumentet për shtylla tjera të islamit. Po inshallah për këto dhe gjëra tjera do të flasim dersën e ardhshëm. Allahu alem. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.